Me qerek milion zgjedhës, saktësisht 392.869, qarku i fjerit bën diferencën e rezultateve në shkallë vendi. 16 nga 120 deputetët e kuvendit të Shqipërisë përfaqësojnë banorët e këtij qarku. Në këtë zgjedhje, Partia Socialiste ka marrë më pak vota, por më shumë mandate. Socialistët realizuan objektivin që për pak e arritën në 2013-ën, 10 mandate deputetësh duke marrë 104.929 vota, afërsisht 3.000 vota më pak se në 2013-ën. Partia Demokratike ka afërsisht 20.000 vota më pak se në 2013-ën, duke humbur një mandat. Nga 5 që mori në 2013-ën, ku një mandat ja dha Shpëtimi Drizit të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, që garoi në listat e Partisë Demokratike, sot ka vetëm 4. Lëvizja Socialiste për Integrim ka shkuar nga 19.676 vota në 12.387, duke marrë po 2 mandate, po aqësa në 2013-ën. Emrat e deputetëve të Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim janë pothuajse të njëjtët përveç Partisë Demokratike, që e ka ndërruar listën e deputetëve plotësisht. Robert Bitri dhe Petrit Vasili do të vazhdojnë të përfaqësojnë fjerin në kuvend edhe këtë katërvjeçar, ndërsa Erisa Gjigjo ju privua fjerakve si përfaqësuese, duke qenë e treta në listën e Lëvizjes Socialiste për Integrim.